Zonja Kelani, nëse keni përfunduar, do e të pyesja në lidhje me ditët e qëndrimit, sa do të zjasë procedura e kërkesës për azil? Sa do të... Kur do të kemi pra një përgjigje? Guardi, existono duhe tipi di procedure. Existojnë dy procedura. E, in base alla normativa italiana. Si pas norma ve ligjit, ve ligjit italian. Ci sono le procedure accelerate di frontiera. Ka procedurat të përshpejtuara në si pas frontierës? Per cui la permanenza dura 28 giorni. Për të cilët qëndrimi do të zjasi për 28 ditë. Per i rimpatri, invece, quindi per chi deve essere rimpatriato, dërko për këthimet mbrapsh në nga vëndet e prejardhjeve, la normativa prevede la posibilita di permanere all'interno di un centro di permanenza e rimpatrio fino a 18 mesi. Ligi parashikon një qëndres dhe në momentin e rikëthimi dhe në 18 muaj. Entro questo tempo debbono essere rimpatriati. Brënda kësa i kohë duhet të këthejen nga vëndet e prejardhjes. Po, uh, nëse mundem të vazhdojmë me pyetjet, të zonja Kenjani, nëse keni përfunduar. Doja ja dy pyetja gjithashtu, ë këtu bëhet fjalë për transportin drejt Italisë vetëm të emigrantëve të cilët shpëtohen në det të hapur apo bëhet fjalë edhe për emigrantë të cilët ndodhen në Itali dhe do të vinë drejt Shëngjinit. No. No, no, si tratta di migranti che vengono salvati. Bëhet fjalë për emigrantë që shpëtohen në det quelli che sono presenti in Italia sul nazionale verranno sottoposti alle procedure all'interno del del territorio italiano. Ata që janë ndodhen aktualisht në Itali do të do të vendosen procedurave që janë në në shtetin italian. Po, do doja të pyesja gjithashtu, a do të bëhet një kontroll i mësishëm, a është e mundur diçka e tillë për të shkuarën në kriminale të këtyre emigrantëve, të cilët do të vinë nga vendet e tyre të, të origjinës më njëherë në, në Shqipëri pra në në Shëngjin. Dhe ku do të bëhet ky kontroll? Në Shqipëri, cilët do të jenë autoritetet që do ta kryejnë këtë kontroll? Autoritetet shqiptare apo autoritetet italiane? No, i migranti sono tutti soggetti alla giurisdizione italiana. I migranti do të jenë e... të vendosur në jurisdikcionin italian. Quindi questi sono controlli che vengono espletati dalle nostre autorità. janë kontrole që do, zbat... do të zbatohen nga autoritetet italiane, autoritetet tona. E comunque mm, nel momento in cui si effettua l'identificazione del migrante salvato in mare Nel momentit që ato efektuo ato të bëhet identifikimi personave të shpëtuar në det si fan i rilievi dactiloscopici le impronte digitali Toto merren shenjat e gishtave të tyre Le, e, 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 si espletano le procedure per comprendere anche quello in pregresso. Del, dhe do të zbatohen procedurat del për karim. të kuptuar uh, prejardhjen e subjektit i cili uh, vjen.